Aksidenti i katër fish në Tiranë, tre persona përfundoi në spital. Një aksident i katër fish ka ndodhur mbrëmjen e sotme në Tiranë në rrugën Elbasanit. Sipas informacioneve janë përplasur 4 makina përballë një lokali e përpasoi kanë mbetur të plagosur 3 persona. Të plagosurit janë dërguar në spital ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve. Njoftimi. Më datë 25/5/2023 rreth orës 19:05 në rrugën Elbasanit, përballë një lokali janë përplasur 4 automjete. Sipas përplasjes janë dëmtuar 3 shtetas të cilët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes dhe po punon për sqarimin e rrethanave të aksidentit.